Ninoshe. Korbi dhe dhelpra. Një korb kishte marrë një copë djathë dhe po qëndronte në degën e një peme. E pa dhelpra dhe i shkoi ndër mend t'ia merrte. U ndal poshtë tij dhe nisi ta lajkatojë, duke i lëvduar trupin e përkryer, pendët plot shkëlqim dhe bukurinë e tij. Pastaj i tha se askujt tjetër nuk i takonte të ishte mbret i shpendëve veç tij dhe do të bëhej doemos nëse do të kishte pasur edhe zërin të tillë. Korbi atëherë, duke dashur të tregojë se as zëri nuk i mungonte, nisi të krokasë me sa i hante fyti, duke e lënë djathin t'i bjerë. Dhelpra u hodh ta kapte djathin dhe e qesëndisi korbin duke i thënë. Nëse më tej korb i dashur do të kishe pasur edhe tru, nuk do të mungonte gjë tjetër që të bëheshe mbret. Morali? Kur lajkatohesh për ato që s'i ke, mund të humbasësh edhe atë që ke.